Kjo është një gjë e përditshme. Ndodh për para syve tanë. Çdo ditë nga kjo kabinë elektrike e tensionit të lartë rrezikohen qindra fëmijë të shkollës Ismail Qemali, por edhe banorë të zonës. Është jashtë çdo norme, rregulli dhe morali që të rrezikohet jeta e fëmijëve. Nuk është normal, as duhet të jetë normale. Asnjëherë, me kë më kërku? Ku më kërku? Keshi vetëm fatura ka, tjetër gjë nuk ka. A keni frikë? Pak. A ruheni gjatë gjithë kohës nga kjo kabina? Ndonjëherë, runa. Gjithsesi rrezik është. Normal. Shoqëroni fëmijët normalisht. Po, për çdo ditë. Nëse vajza do të vinte vetëm, do të ishit të shqetësuar? Po, edhe mundet. Mundet më kanë shqetësuar. Po, kena kujdes nga dhe him fillën në shkollë, se më përpara kena ndajt me rrishta. A është e rrezikshme? Po. Po, duhet mbyllet. Ka herë lën hapt, e harrojnë, po mendoj duhet më kanë më kujdesur me mbyll. Ata janë fëmijë. Në loje sipër, nga kurreshtja e tepërt, nga pavedia, duke pritur furgonin e shkollës, apo edhe thjesht duke qëndruar aty, mund të duan të hynë brenda. Dhe kjo është lehtësisht e mundur, pasi dera e kabinës është e hapur dhe pas një kusht teknik mbrojtje në të. Nuk është normale që kabina të ndodhet kaq pranë shkollës, dhe aq më keq akoma të jetë e hapur për të gjithë, në një kohë kur kemi të bëjmë me fëmijë dhe jeta atyre është e shenjtë për secilin prej nesh. Deri kur Oshee do të vazhdojë të heshtë? A duhet të ndonë një tragedi që të veprojnë? A nuk mjaftoni gjithë kjo për ndërhyrë një ore më parë? Me sa duket, jo. Kjo kroniki për këtë datës 14 vjetor tek shkolla Ismail Qemali në qytetin e Shkodrës, ku trajton problemin që ka të bëjë me rrezikshmërinë e jetës së fëmijëve nga kabina elektrike e hapur, por te ditë pas kësaj kronike nuk i kanë mjaftuar Oshees Shkodër për të mbyllur kabinën në mënyrë që të mos përbëjë më rrezik për njerëzit. Drejtori rajonal i Oshees në Shkodër në Ikje, Armando Zhuka, duket se nuk e ka problem këtë gjendje. Filmimet e realizuara para drekën e ditës së njëjtë, datë 22 vjetor, me përjashtim të rreshjeve të shiut, tregojnë të njëjtën situatë te kjo kabinë si 8 ditë më parë. TV1 Channel e trajtoi të problem nisur nga shqetësimi qytetarëve shkodran, pasi është e papranueshme që në hyrje të një shkolle me rreth 1000 nxënës, siç është shkolla Ismail Qemali, të lihet e hapur kabina elektrike, kur dihet rrezikshmëria e kablove, paneleve metalike dhe transformatorit. Por ky shqetësim për qytetarët nuk ka përbërë shqetësim për drejtorin rajonal të Oshees në Shkodër në Ikje Armando Zhukaj. Ndaj, kabina elektrike në hyrje të shkollës tënd veçare Ismail Qemali vazhdon të lihet e hapur.